Më ka orë shumë mirë, shtu që El Medinës i thëmë ta shetutje në me qështa dhe Antigona i kjidho një premtim me publikut, këtë publit tonë, do është me majtë edhe më stanin kush që ka thonë edhe që a thëtë t'i vesh për para, se fjallët e halkit e birat e gardit nuk nalën kur, po kur ta shojnë, suksesin të në atëhere edhe ato s'kanë qare pa u nalën. Premtimi do të majtë, faminderit shumë edhe faminderit për familjes tëmë që më kam përkra, edhe që më ka një opshat shumë pozitivitet kur kam vendos me ka zu këtë sen. Bravo. Bravo, El Medina, edhe mos harë që jo veç stafin, jo veç ata banor, po komplet publikun e Kima, steje, kështu që veç vazhdo, edhe mos unajnë. El Medina, po? Pak tash jashtë temës, po kove të fundit e ke lypë shumë për produksionit një ushqim, diçka specifik. Diçka që ke pas shumë qef me ungër. Po. A pedin qka? Një chicken burger. Okej, hajde me mu prandomën e kuqe. Ma do pak që të mish. Apo li. Ftoft apo magnoqi zamrë, faleminderit shumë, a? El Medina, na u zgat pak emisioni, se u dash në fillim i hungër. Jo, perfekt janë. I kërkoj folje banort, po s'kam qa bëjt duhet. Plus për më kuon pak ma original, e kemi përësit për Suedis, masi ti vjen për Suedis, edhe ju ardhë pak i ftoft. Prima? Jo, në Prishtini këna bli këto. A bërë me hongër? Po, duesh me hongër që atës, se zë bërë me do aliash do mësku që hamburgere. Po më vjen kesh. Oh my god. A i mirë? Falemderit shumë. Okej, dheri sa El Medina është të shiju hamburgeren, lidhemi edhe me pjesën tjetër të banorve, për mi ju të regu që, banor, apo më dëgjane? Pa. Banor të dashur, sonte e kemi edhe një hyrje të re. Wow. Shkoj me klipin prezentues dhe këthejemi së bashko. Wow.